I'm spending all of my cash. Hello njerës, mirë së këtë në kanalin tem. Unë i Vajdrinja dhe pra së në rikëthy me një video GTA 5. Këtu jo me Kidin, me Ibrahimin, edhe me Babi Koqin. Përshëndetje për juve. Hello, hello. Hello, hello. Okej, pra njerës, gara quhet spari face to face që i bjen mu kon ball për ball shqiptarve. Edhe unë shtashëm i pari fatkeqësisht ka djem, jo njës pak ma dhonë. Edhe pra tashtin këtë gërë kena me shku deri në fund të mapit. Me bo me deg, buem respawn këtë në fillim s'ka checkpointa. Vish me bo me shku deri në fund, keni me po mrekullin që a ka me ndohë njerëz. Qese mu po mpika frik të parit. Okej, që është rruga jem. Jam i pari njerëz, hera par me na i gërë. Okej, bëni shumë like, kanë së dhe një vazhdua jam e kësi gara shumë të forta këta 5. Edhe ta është nga gati me mri të veni njerëz. Se lutem pak me provu që farë është. Na pëlqej, si këna provu këtë kjerët a më. Mas që ti kjeri ka marrë në ramp. Okej, qështu. Okej. Ta është i une nëse shkoj edhe marrë rampën. Muj mi pengu këta tjertë mi gjujtë me në tokë. Unë Ibrahimi. Hadë Ibrahim shpejt. Ja mu jo. Ty të pari. Arën e pikam për mu. Po e Babi Koqi? Okej. Yes, we can do something. Për pak. A dhe kini në eja. Ma, ma. A, ma re kedi. Qa hek o në dy herë rafi ma petale për një smirë. A, edhe herë valoj pas ke me rafi stash. Ku o kidi? Dhe ku të që e tëmë. Okej. Bum kërë. Kërë e në. Kërë e njës bre. Kërë e njës bre. Ha, da të fëtë në atjem. E gjurë ka. Vështë e jemi të ljëpë. Ha? Vështë e jemi të ka nuk atjere. Po ka s'din me lutë për që ta? E, mare garbe. U, nosh! Ha, s'ka lidhja, apet apet për ty po vi. A, mor rrallë. Okej. Këtë duelu ka dopë këtë. Në ekstremi bukur. Në ekstremi bukur. Edhe në rogë qëta. Qaj dhe për bravo, bravo. Ate, ate, ate. Rogë i bëjmë. I bëjmë. O, ta shumë rogë një mujë, se e ko marrë kërën. Në shte pas i kështi jam i gafë. Mo! Për dhe për e ej! Hale! Qishtu kur vanohesh? Hale, hale! Qajo? Uuu, qëta goditje! Qaj këna po kitit! Bravo, Ibrahim! Edhe një! I kane! A dini si më kini mu me kërë, t'jem! Veq a e dini! Oh, kësherë në antikush me pëkanisa unë, ik! Ja. Smujta. Ibrahim, o ka djen Babi Koqi. Oh my god. Mete, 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 mete. Okej. Smujta. Karameli. Bra, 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 s'ka lidhja. Okej, shtash me po shkoj të marrë kjerën tjetër djem. Vish, dush me mu cilë të në kohën për me marrë kjerët tjera matë zërta. Që shkojnë djem? Matë mira. Matë mira. Kanë njerë matë mira, kanë njerë matë zërta. Opa. Kanë njerë del kjerën Mr. Bini. Kjerën e Mr. Bini dhe patëm fillim, a mës nga bofësha. Jo, jo. A me një ma përshë? Qëta është del? Okej, te provojmë jërë. Jo, jo, nuk del qëta është. Një qëta del njështu super. Okej, hade. Qëta është, une jëm të marrë kjerë. Okej, qëta është nga 2 vësë 2, petë nëzojmë. Une Ibrahimi këndër këtë nga 2, e? Sja nga kështu, a më përbujmë, se... Oooo. Gjestejnë në këtë e këmë, aja së gjestejnë. Uuu! Kid? Ea, qka kid? Qa bune? Se prita për qëta. Rocky kost, Rocky! Rocky, Ibrahim! O, kost. Rocky, Rocky. Ate, Ibrahim, ku pëtëm bjo? Okej, ate. Irda, irda, irda. Te marrë vënë që kërë. Falimenderi, kost. Qa bu, Ibrahim? Ku pëtëm kid?
Dar te-ai mai mărzit un... Îmi pleca Luca, Saban, Aban? Bă, te pe mabă, s-o-mi zi! Mă, bre! Vă dau să ne-mi zi, tâng! Hai de bine pe vă dau să ne-mi zi, tâng! Coșa ce că! Coșa ce că! Coșa ce că! BUM! Rock me, Ibrahim, te! Oh my god, what is that? What is that? Shka i vada! O këtu i brej vilimit! O është mërë o këtu i brej vilimit? O, ju më pas ka këtu a? Me nënti! What the fuck? Aha, po, po i brej! Ta është kalze, ta është kalze. O, birë, kështë ardzor, shëtë të kom përë. Hade e kovën kinjen, a, kjetë brej pëse, brej ka që vëmë. Shkoj kjeti. Tong, tong. Aj, këtu. Let's go, baby! Brej fillimit kjetë. Ta shëndzoj ma petë së rrugës, dika i brajë. Du të kidin prej fillimit, ha? Po. Ta shëndzoj me rrugës e këtaja, për? Oh, urzova. Hajde. Ja, të mujtë, da me të bërë në të bërë. Ona. U, sa më ka një kreqë, sa. Kid? O, shtu arë të kidin, bërë. Po, po, jam jo. Unë e s'podi vish ka unë njësë. O, dje, me bo me më zonë ju shtash kini me më mytë krejt. A di shfar kjeri ka më vodë? Qëpare? Ja, në bëgjë... Ibrahim, shto, babi Ibrahim. Qëta është vijë në ty, babi, ka është kalëzë? Jo, jo, bërë, s'ki nevoj. A shë dhënë e kom këtë kertë, Mr. Bini. Kusë është kë? Oh, ma, ik, ik, ik! Oh, babi, kojci! U, mo! Ah, një mogë, o rrët. Edo në pështovë. Ui, që më ke kapë mu e? You're not fast enough! Bëdi kojci, këllim kemi në kërë rrëk më harët, bre? E me ditë ti kojci. Këtë kësha ka aldo për të bërë. Këtë rrëki! Këtë në këtë e ma vishë për mirë rrëk. U, mo, mu! Shkëra ke pitin. Cë, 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 mësë dhe. Tomë! O, ka ikë mëra? O, Mr. Bim, pa atë. Mo, mo, shtu ma një bile shtu. Bravo! A, dhe këtë. Mo, bre, bre. Easy. Let's go, baby. Ibrahim, presim dy vësënë nëse e interesu. Ku ta shëndzoj ma petë babi koshin? A, dhe në qëfar keri ka mërë? Po, që ka ju kom bërë mërë unë. Ta është vjen Batmani. Djata. Kva të botini? Ja më rëskop, të më pa. Ko, ko, ikni, ikni, o poshë zoti shka. O këtë, pëse po ik? Gjarë këmë një mëna. Iko matë. Iko këpurë. Që ki me mu? O, hitë, du me të në kalu. Po qatë këmë bërë mëna. Atë kishë më rëzuti për veki. Rëka i bërë! U mom! U shëri i bërë! U zët! Ti va? Ma! Rëka më pak! Qaj! Kjerë ka mërë Ibrahim ty? Kjerë me vëkej! What the fuck? Oh my god! Ibrahim, përdore boostin parës në rëk, me eja me dzëki. Me e! Me e! Me përdora, me e! Hajde rëka më pak! Oh! Ja, ma nuk u dzëni Ibrahim, pisje na me ty! Rëka mërë babi koqin, po që janë të të bëhune. Ju kom bëhune, mërë babi koqin, babi koqin. A, të këtheva babi koqin, të këtheva. Mo, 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 dhije, tu, tu, ti te urdova, vetë. Mo, ku, o, dhega, o, dhjem, shumë gërë interesant, i shova ka ju pëlqen. Nështë ta e bëhune edhe pjesën e dytë kurena ma shumë njerëz, i shova qëtë farë pjesët dytë, bashdu me këqyrë Pishtina, a qëtë, a ju? Babi kaq, të ardh jam. Jo, jo, bjerë, s'ki nevoj. Qiri punë të tua, asë në nuk ngutë, asë nuk ngutë. Qështë, oh my god! Aaa, mora Batmanin e one, kujdes, kujdes! Ja, se ke marrë Batmanin. Qëta shu në marrë Spider-Manin? O, kidi, ma, ma, vla jam të. O, qëri Ibrahimin! What the hell? O, Ibrahim! Kidi, edhe kidi të njëtine ka marrë. Qëri mërë Ibrahimin të fitëru? Ibrahim, të rizurpi ma, të fitëru. Aha, pi mapi. E kri ta lojën. Serioza?
Omo, prepor zotin. Uuu, që shiko mik. Aaa, ket ket, ku e nisë. Rip me, rip me, rip me. Okay, shall upstay. Oh! Jam kthyer peca pedet. What the fuck, çka mor? Oh, çka tanking kidit. What the fuck tank? Oh. Sun po djuje. Me bëmë me rrok, mrokët më shpërthan. Ja. Po babi ka. Po nalo bre. Ku. Ku në rrok. Okej. Do që më mrzu i bra mu. Para më nëse po të thot. Çfarë është i bra? Ço. Ço. Okej. Ki dje va tankën e kuqe. A thu çfarë kam më marrënë? Oh. Pambe. Me ti. Zez. Finish kom qu. Keni mu ket. Për me atë këtu finish? Po, një me po. What the fuck, ku adon? Qëto va? Kërë nge pështu? Po ket. Qërë ma tenken, ja. A, dhe Ibrahim rëzo kitin, Ibrahim. Ibrahim, së mërë, se së në më livrit. Ka probu kozi për së mujti. A, i shola së mes qëtu? Qëto va? Kështu të rëzu për paket, a? Fartë mëne, që që më këtë i vritë pak arnësh. E, unë e qitkerën e te, qitkerën e Batmanit zume ndru më eqë. Dhe që e ku garën në birë. E, a ketë! Uu, një me diku që fitën garën të ashtu. E me ditë. Kështu që, Jakub po vjen ajo, to kakat. Bon! Ibrahim, a e normal? Jengull, jengull, s'ki rrug dalje. A babi kaq. Më nështë me mëzonë, së në kam të tërbën. Qështë i ka ik parasime? E dhoni. O shumë i tëpë të babi kaq. Në që jam fut boost. Jo më, jam fut boost të budol. Asë të më ke po. Jo, bir, këtë në e një venu teleportove, laki. Po. Ta bëj klip. Ua! Kuku! Kuku, kuku, kuku! Kuku, pëse e ratë frina, këndër papi kuqet! Jeb, ku je bi... Oh! Kingo! Bosi, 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 ma bosi! Bosi! Ibrahim, ma! Bosi, ma! Bosi, ma! Bosi, më qëve ljarë, këtë më mëllë për veti! Asë mëj me gjujta? Ja. Qa pritë atë? Na, e, vot, nali Ibrahimin bërë. Sa është mi u kallë, krej. Sa, kidin mërë nali, një kid jo ka kthejt, të një kthejt. Kidin së gale. Jam para neve, duhet mi nalë këta të kthejt. Ja, së gale kidin, e ka free pass knena. Hadë, hadë. Ka free pass, oja. Do në me im prishtin për para? Do me im prishtin për para? Oh my god, qa ki marrë këtë? Qa është të këthea? Në farë të këmbi, që autobus. Ku me di që nga bënda ka? Duhet më rëzuh kidin gjatësysh këtë vatë se fitan o bilë. Ja, më rëshfarë. E fitoj, më rëshfarë. Jo, se kam finishim, valojnë. Se ki, nuk e shesht të finishim, po... Se ki jo larga, përnë. U e pas ka kitë hunde! E ka atë kamion rrujës e trok me ta, o budoll. O, së nga bënd sena në burë, te nga kem. Kusha, po kë kidivi që ka ik me frigori, no kid. Ndeshu. Ndeshu. Ndeshu e pak o bje. Ja se mas e soj nolna. I e rrëmë shkë në nolish. Okej. Edhe në e mora 7 kidi. E qa të me nga boti se? Ja? Qëta është kanë zemë? Sko qa nga bënë se ta është ngullit nga për hekra. Se i dë. Po po. O, djep që akëm ju bu, fakire ku morë. Ku e njës? E, ofisër Dela, ofisër Dela. Shafterin a? Bu bëmi këtë. Ja, këtë shka. E mora unë që të farë kam jenë qinën. Hale. Hale, shtash që dalim tret me kidit të dalim. Hale, dinim një bëqa bëmi ofisër Dela.
Po do vërsër? Kërët policis pas ta ma. Jo bre. Pullover, sir! Pullover? Pullover? Shta zhe zrej? Shka pullover, bre? Kar pullover i shka pullover? Ma pikës! Po bo, ka omër kjo, i ka leo të urt. U kem gjeri bo, pantëm gjeri bo, e kem kajt nane. Pullover, sir? Ku e nisë, mare? What the fuck, njër, ej? E bra, ti zot, këta omër e këne, a sa bish ty edhe ti? O, qa sa përdo minimu kidi. Kidi ka ku pëllar, ka pëllis ati kill. Ibrahim mos e le kidin, vlog jam mos e le kidin me kalu. A, edhe? Gjit kidi a i kene. A, mërë e kidi. A, shkall zë, vish hate ka unë e vot, a e qa gjitin ka unë. Oh my god. Kë Ibrahim i shumë i dëpt, okej, cëllë e tjetër. Hajde, wuuuu! A nije pas ku mu bu, what the fuck, njeri! A nije? A të shara në kuqe, a nije ma që në fënd. Okej. Hajde, okej. A nije raket, vëdi. A që shetë sa nija në rrug. Për të qëmë, a të prëvaj? Raket, sigur. A nije, a nije. E ku ka raketa në këta, për një palivje. Aaaa! Më tërë këse me ka tërëta që bërë edhe nuj, po a nije kanë gjë. A, po. O, këtë bre! A, dhe stash, qa po bona? Okej. Këtë! Ku, ku me di qa këna e bone kidi stash? Duam farfar më... Mercedesi. Ka me këtë poshtë më duke, që finisim për masë këna. E, u bu kurit... U shtu ku ka finish kej! A herë dhe më finish a? Një ka të tërdi, një. Njësë më ne u masë o ljup! Po edhe një herë ki më ndru diqa ki më bu, tani ki më bu finish. Po shkujtë ashtë jem ka du me ngull njeri. Batura pas ku më bu. Okej, hadë në ishtë tashë, keni më nërë dzujë neve. E, u në hinam finish. E, u në hinam finish. E, rëzëm anë i kidin, djem. Me që ka është kidin? Me motel. Oooo, me skutera! U ka sik? Eat this kid! Oooo, no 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 no! I pari jem! Yes, please! O, qëta është dar finish? Rake vodën! Kuja qëllova bashkë në birë aty, në kundjë! Ku? Nuk gullam një farë si... Ma mi ka është e më pari. Finish line! E dhone finish. Ka, kusho i, finish Ibrahim Bukla e. Hej... Ibrahim Bukla, pra më në. Ju përshëndes me një qësi king. Oke, unë jemi fundit. Këtë lëmë të rejtë në arë. Hajtë, mase e nëmë. Mase le, këtë. Këtë, mase le, në fund hindi këtë prino. Këtë, lëmë, këtë. Kët, të lutëm! Arsë të finirë, atë të pëllirë shumë në. Okej, pranër, që ke gora për sot, nësi ka pëllqy balë për balë kundër shqipeve, atërë bëni shumë lojka edhe komentani qëfar gore keni qef me bo në gëta o tjetër. Kajtë në mirë, edhe shqime me dinë rabës. Tëng tëng! Tëng tëng! 12 o'clock and I'm fucked up. Oh damn, I'm smashed. I got fine woman and fine drinks and I'm trying to make this shit last. It's Friday. Thank God, little homie, it's Friday. Let me get it.